Subhanallah, kur e lexosha javën e kaluam, edhe mendosha, thash subhanallah, sa është ky përshkrim i përputhshëm me atë që është bota jo besimtare sot si realitet. Përshkrimi i tretë çka është, thot, wa atrafnahum fil hayatid dunya. Dhe atyre u dham jetë luksoze në këtë botë. Subhanallah. Shifet tash perëndimin. Evropën, Amerikën. Shifet çfarë jetë jetojnë ata. Krahasim me botën tjetër. Tamam jetë luksoze. Nuk besojnë Zotin, nuk besojnë ringjalljen edhe jetojnë jetë luksoze. Kështu kanë qenë edhe populli i Hudit alayhiselam. Njëta situatë. E tash, është një dilemë që se cilin njeri, se cilin besimtar, pak e rëndon edhe ngarkon. Edhe neve shpesh ne bëjmë si pyetje xhamati, hoç, po si ka mundësi bena nëse jemi besimtar, na jemi në hak, pse ata me jetu ma mirë se na? Pse ata me pas jetë ma të lehtë se tonë? Pse ata me pas komoditet? Pse ata me pas zhvillim industrial? Pse ata me pas zhvillim shkencor? Pse ata me pas stabilitet politik, pse ata me pas siguri, pse ata me pas mirëqenje. E te musliman për shemb ndodhe kundërta. Sot 100 vjet e fundit, 200 vjet e fundit, se s'ka qenë për herë kështu. Përkundrazi, para 200 vjetëve atje ka qenë, në perëndim në Evropë konkretisht ka qenë tmerr. Edhe do të kush do me kuptue historinë, ka librat historisë me lezu, po kush priton me lezu, e të që filmat e luftave të mbretërve të ndryshëm të Anglisë, të Francës, të Spanjës, me zveti, ndërmet vjeti, prince me mbretë, mbretë me prince, pastaj mbretëri me mbretëri, e mërvesh do më thonë se si ka qenë situata të ata. Por, është një çështje që fatkesisht sot muslimant nga ndikimi materializmit të ata, mendojnë se zhvillimi material, edhe shkencor, edhe teknologjik, edhe industrial, është rezultat i të qenurit mirë të Allahu. Kësë është e vërtet. Ti mund është me qenë i shtypun, mund është me s'me pas infrastrukturë të regullume, mund është me s'me pas zhvillim ekonomik, po kjo nuk varët prej teje si individ, kjo nuk varët prej krejtë neve si shoqëri. E perëndimi ka jetu në kaos, deri sa u eliminuzu, u ndryqu me komunikimin ose kontaktin e tyre me shkencën e muslimanve në Spanjë, edhe ata e riorganizun vetë vetën, e braktisën kishën edhe fejnë e tyre, edhe esën për para arritën këtë nivel ku kanë mërëjësot. Dhe për këtë shkak shumica e qytetarëve në Evropë janë ateist, edhe pse kulturalisht i përkasin, dhe më thonë, ose katolicizmit, ose protestantizmit, ama si praktik jetësore janë ateist. Kur të kënena, me gjithë padrisit e mëdhaja dhe mungesës e zhvillimit, përsëri përqindja e ateistëve është shumë e vogël. Dhe përqindja e besimit është shumë e madhe. Nuk janë luhat ata në besim. Realisht, çka po don Allahu i madhëshëm me bo me këta jo besimtar të cilve vazhdon të jep dhunti, mirësi të kësaj dynjaje. Allahu i madhëshëm është duke i mashtru ata. Është duke i përshkallëzu ata drejt ndëshkimit të tij. Edhe kjo jetë luksoze që jetojnë ata është një mashtrim për ta dhe normalisht një mashtrim për besimtarët e luhatshëm, të cilët nuk e kanë kuptuar sistemin e zhvillimit të jetës këtë botë. Se dynjan Allahu ja jep edhe ati që e don, edhe ati që nuk e don. Ama fen, jep vetëm ati që e don. Kjo është një që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith. E dyta, dynjan e fiton ai që punon për te. Edhe sa të punosh, atë që fiton. Këtë rast qafirat, për shkak se
nuk besojnë në jetën pas vdekjes, në ahiret, ata e japin maksimumin me regulu jetën e tyre në këtë botë, sepse s'ka ku me shkuaj në ahiret, se besojnë në ahiretin. Andaj nëse ai nuk e jeton këtu mirë, s'ka ku jeton mirë. Dhe pra, maksimumin e mundit e jep për të regulu aspektin e jetesës materialet ti. Kurse besimtari thot, me mujt me jetu mirë, në njërë hamë, po s'jetova këtu mirë, e kam garantu me që neqe. Andaj, nëse unë s'muj me sistematizu shoqërinë time për me kriju një kushtet mirë e jetesën këtë botë, atë s'paku mos të humbi besimin të humbi edhe ahiretin. Kjo është e treta, realisht, nëse e studiojmë pak më mirë situatën, një pjesë e madhe e shteteve evropiane këtë zhvillim ekonomik, infrastrukturor, teknologjik, industrial, nuk e kanë me takatin e vetë. Nuk e kanë me aftësit e vete për kriju buxhete, të cilat buxhete i mbulojnë krejt këto zhvillime. Hala, shumë shtete evropiane, hala, deri sot po flasë, deri tash janë të folë. Hala, shumë shtete evropiane, thithin, gjakun e shumë njerëzve që jetojnë të varfur në kontinentin e Afrikës. Hala. E tash, para me ndo, me qenë Macedonia, shtet i cili buxhetin e vetë, nuk e mush veç për taksave dhe doganave dhe punëve të veta, po edhe vjel fondet gatshme për 10 shteteve të mëdhaja afrikane. A du t'ishte sukses i qeverisë Macedonisë, sigurimi i këti buxhetit prej 3-4 miliard me bon 3-40 miliard, apo du t'ishte aftësi e vjedhjes së pareve të shteteve të huja, edhe me atë pare të bom bugjetin 3-40 miliard. Nuk është aftësi e shtetit. Hala shtetet mëdhaja, si Franca, si Belgjika, deri para disa viteve edhe Gjermania, e Italia, e Spanja, Portugalia, hala janë shtete që marin fondet gashme për shumë shteteve afrikane. Këto janë, hinë internet shkruje e gjenë, nuk janë, normal, nuk janë të publikume në mediat tona, sepse mediat tona nuk meren me këtë gjatë, veç islamin edhe musliman të ishajnë, që atë punë e kanë. Ama këtu janë fakte të mirë njohura. Unë i kam lezu vetë për Francën, konkretisht. Të është themi na sukses zhvillim. Po, ku të bështi me parë dhe tuja, kur u kap Gaddafin Libi, edhe opozitartë, revolucionartë e popullit Libian, kure kapën Gaddafin, nuk doshin të mbytët e ekzekutohet. Për kush e mbyti Gaddafin? Shërbimet sekretet Italisë. Po pse? Sepse ka shumë kontrata. Një prej kontratave që unë e kam pa, në më thonë, ka qenë publike në media, një vjetë para se me ndodhë problemi dhe të politikë në Libi, ka qenë kontratën që bënë Gaddafi me kompaninë e Fiatit të Italisë me 4 miliard dolar. E sa pare këta kam pas të rezervume në bankat evropiane? Edhe si individ, edhe si shtete. Edhe si individ, edhe si shtete. Hala, do thot, shumica e shteteve muslimane, do thot, fondet e tyre, që janë të rezervume për shkak të mungesës stabilitetit politik, momentin që vjen një forcë politike e papëlqyeshme nga perëndimi, ato fonde zhduken, s'ka akses ai shtet ose ai pushtet i jashtëm në ato fonde që kanë qenë të rezervuar për ato shtete. Fondet e tyre vetvetat, mirë po kanë qenë në banka ndërkombëtare. Që tash ndodh, për çdo ditë ndodh. E tash ti me bë që themi na menaxhim të resurseve financiare të një shtëpie me fondet gatshme, këtë na dalim menaxher të suksesshëm, me parat gatshme të huja. Suksesi kërkohet kur na do të bëjmë menaxhim me fondet tona vetanake. Atëherë kemi na suksesin. Ama kështu me injeksionet me parat gatshme, e kështu është Evropa për momentin dhe normalisht kështu është perëndimi në përgjithësi.
Kështu është perëndimi në përgjithësi. Do thot, kanë momente që kanë krizë ekonomike, ata e krisin një luftë dikon në botë, edhe shesin armatimin, marin naftën, pa kur një farë kontrole, edhe do të shembull tash në Siri, për shembull tokat ku janë bunarët e naftës në Siri, nuk i kontrollon as pushteti sirian, nuk i kontrollon as opozita siriane, nuk i kontrollon as ISIS-i që e prodhon tujt, po i kontrollojnë forcat e mëdha të botës. Edhe ata sot tek tash që flasun ne, ato janë domethënë rafinerit aty tu e nxjerr naftën dhe e marrin edhe qojnë pa kur një farë pagese as kujt. Kjo është realiteti. Nuk ki luksos, kjo jetë luksoze që faktikisht e jeton sot Perëndimi, e jeton do thot duke e thith gjakun e shumë popujve, qoftë ajo duke e lanë ato shtetet të pashvillume, si kur është me Afrikën, ose duke i shkatru me mija dhe dhjetra mija fshatra e qyteza në lindjen e mesme, qoftë ajo Iraku, qoftë ajo Siria, dhe duke shkaktu, do thot, me miliona viktima. E të shingësisit të hate, që ky luks që jeton Perëndimi, a është luks që ja vlen me pas, do më thonë, idol, ose me pas model për të ndjek, apo thjesht duhet na me urënqeth për asaj që sot ndodhë në botë edhe gjithë botë e shef edhe këto janë fakte, do më thonë, të arkivume. Këto që i foda unë, këto me një sërç thjesht në internet i gjenë. Bile, këtë e thojnë me zëtë madhe dhe nuk kanë ku një farë frige me thonë shumë filozof të Evropës e të Amerikës për këto shtete, vetë ata e thënë. Po, problemi është se, dëmë thonë, na musliman për shkak se imi qëtypon, thjesht kanë herë na mashtrohemi me modelin e bukur që ofron media për ta dhe mendojmë se ky luks që jetojnë ata është merit dhe rezultat i angazhimit dhe punës e tyre dhe sukses i jashtëzakonshëm që e bëjnë ata në këtë kohë. Dhe normalisht, tash, që ki luks që ata jetojnë, sikur se e pam, jo me merit, po edhe nëse është me merit, është bërë shkak që ata të kanë problemin më të madh në botë. Janë dy gjëra. E para është mungesa e natalitetit, mungesa e shtimit e dorës punës, krahut punës, dhe tjetra është do të thotë paknaësia e një pjesës madhe të popullatës me atë luks që e kanë dhe si zgjidhje shohin vetvrasjen. Edhe përqindja më e madhe e vetvrasjeve është përsëri këto shtete që kanë kësi lloj luksi që thonë. Kështu që në këtë rast ky luks s'qen ka shpërblim për kufrin e tyre. As qen ka rezultat i menqurisë të tyre ose planifikimit strategjik të tyre. Thjesht kanë një kurth të cilin ata kanë ra edhe fatkesia më e madhe se s'po dojnë me kuptu se realisht ky luks cilin ata jetojnë dhe janë të shfrenum të rësisht, s'kan kur një farë kufizimi, as fetar, as moral, as social, as ekonomik, është duke shkaktu qka, që thuhet, do thot, vdekjen e tyre, ose rënien e natalitetit, ose kolerën e bardhë, që është duke e shtu numin e viktimave dhe të vdekurve, ose është duke paksu numin e tyre si popuj. Edhe andaj gjithë në edhim, për shumë sa është nevoja e madhe në Evropë, në veçanti, për krahun e punës. Po e njëjtë e vlen edhe për në Amerikë. Jo rastësisht, ju e dini çdo vjet Amerika e hap atë sistemin e lotarisë edhe jep mundësi me 10.000 njerëz që të fitojnë lotarinë, domethënë dhe të marrin green cardën, domethënë për të vazhdu punën atje. Se kanë nevojë ata. Se në momenti që ata s'do keshin nevojë, do e mbyllnin këtë situatë, nuk do e jepnin këtë ofertë. E mos folim për Gjermani, e Zvicër, e Austrije, që domon i dimi na për shkak se çdo ditë djem të ripi vendeve tona, shkën ato vendet, u mendu se atje kanë me gjithë mjaltën edhe të lynin,
se atje kanë me gjetë komoditetin dhe rahatin, dhe normalisht gjithë pas një kohë bëhen pyshman dhe shohin se ajo ka qenë një lloj vegimi dhe fata morgane, një lloj mashtrimi i cili po ka ndoshta pare më shumë, mirë po nuk ka jetë më të mirë realisht. E tash Allahu i madhëshëm i përmendet pra kufrin e tyre, mosbesimin në takimin e ahiretit dhe jetën luksoze të tyre. Kjo është përshkrimi.